pidhët. Pidhët që kanë qenë përdorme, tuka. Po ku janë morë? Ma ku diun kërë i kanë morë në balë që anë e për malirë drusës. E kanë përdo këtu për Ysjelës? Po, tuka për Ysjelës e kanë morë kemi njerë në Burqis. Atje, ke kromi. Ku i kanë morë? Në Burqis, ke kromi. Atje, ata, anë e ke nofta këne në balë që poshtë. Ka erë tjo ylmim. Në gjithë populli plujës e di shumë mirë se ata tuba a janë morë në balsha, apo janë morë... A një e mundë dhe nafte. Tuba nafte. Po, nafte. Edhe nuk djetë, për ndaj të morin masa shteti, i përithirë shumë të morin masa që të verifikohet. Se për ndaj... Që është... Që si pas jush, impian të Ysjelësit është impian nafte? Me tuba nafte, sepse i kanë marë lirë me fitu pare vetë. 99% ashoja. Qa janë? Tuba nafte. Mi fjallë tuba dhe impian të Ysjelësit e tuba nafte. Tuba nafte. Ka erdhë ujtë i ri, ka erdhë, ka erdhë, ka erdhë ujtë i kafë, me njërë. Për ne kanë blokua dhe ujtë i njërë, për ne blokua. Blokun dhe kanë lidhët e tubën e vjetër me këtë triun, dëshej. Tubët dëshej, kanë qenë treja, atë përdorme, atë se diun.